Aha. Kupton? Jo këtu. Viti 2027-2028. Po. Pas gjysmës 2027-ës. Mirë, keq? E pash gjithë. Kupton? Se Lujti. Lujti. Kam bioenergji shumë. Edhe po e zhvilloj më shumë. Lujti. Lëll. Jo, Po, okej, qëre, për ty këtë në rregull, veç që unë nuk. E di, E, dëgjoj. Çfarë komandon ti? A tash ti peqet mikrofonin, a? Me nuk që vjek. Po ti e ke mikrofonin. Parashikoj diçka shumë. Çfarë? Problem. Edhe krejt po më duket që dikush po na sheh. Edhe nuk guxoj më të thonë. Çfarë të kallzoj tjetër herë, okej? Se është shumë shef. Çka ke? Prit. Okej. Është diçka shumë e madhe, e madhe. Edhe është shumë probleme. Dua ta di. Jo, s'pan. Po. Mos po det shuj. Shuj se ke. Po më duket që po na lun dikush. S'pan. E di qysh. Lidhi me qa është? Ku, s'ku të jas me fol. Pse? O sot. E që di keqe? qysh. A që keqe? Është çka? A që keqe? Që kam qef? Ajo që ke parashiku. Ku, s'kucaj, s'kucaj. Që ata dhe për rritë qështu. Ju ke. Ke parashiku kush do dale nga nomit. Jo, për s'ka lidhje hiç këtu. Hajde çka? Kom parashiku që për tre kena me pas ushqim pakistanez. S'kjapi tha ka me pas pakistanez. Do me thonë ushqimi është për sa ta. Edhe unë kam parashiku diçka. Unë se t'ja kam Diçka më makojt. madhe për sonte. Se t'ja kam më makojt heq. Unë kam parashiku diçka shumë keqe për sonte. Po ti parashikon gjithë zanet këqija. Po ashtu ka për të natë sonte. Po se di. Kur ti e gjithë njerëzit në gjumë. Ja, ja. S'ka gjumë sot, heq, s'ka gjumë. Fare s'do ke gjumë sonte. Jas. Po u gati. Asi, ASMR. Klik, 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 klik. Sonte do të ndodhe diçka që njerëzit s'do kenë gjumë fare. Kuku, hajde, qa ke menu? Une? Jo, unë e kam parashiku. Vesh ajo me tenxhere, ishallah s'ndodh se është bo Pra bajat. kafe turke edhe parashikova. Veç ishallah s'është ajo me tenxhere, s'është bajat. Qa ajo ishallah s'është për tjera, s'ë Jo, jo, problem. jo, jo, nivel tjetër, nivel tjetër. Jo, jo. O, media nuk ta merr që kam parashiku. Problem u bo, shumë. Edhe në stina ka qysh tek. Po, kom të kallëzu qëto që e kom menu. Ta hajde flite lavanderia më mirë që do të zej gjumi. Okej. A pe pjanë që unë e fitova zholin që po më pështana qysh? Po, ty ta thash parashikimin. Po, ti dhe. tani vendos vetë me vetën. E ti ku ki me flejt? Këtu te lavanderia. E kush ka me bo atje problemin? Se ti se tregoj është sekret. E pse më shtove mu? Po ta thash parashikimin. Po te Me bone. që ti më tregove parashikimin ushqimin pakistanez. O, ushqimi pakistanez. Qa është mëre ata? Qa është ata? Qa është ata mëre? Ku e di? Jam pakistanez. Sushi. Kush? Jam më qëfart. Sushi është asiatik. Pse s'është, ua po kush është ushqim pakistanez? Po ku ti mëre une? Qa është ata? Pakistanez. Do keni shkim pa ngrënë sot. Palesa pak dhe jetë. S'ka lidhje se unë ushqena me ndjenja. Se kam problem. Urdhra. Po ja pra do të vinë të marrin. Vanja, a i ki thirë? A i ki thirë? Po tash non stop po i thrasim, se po pres mbaroj tani edhe ajo. Po lej ato një herë, lej një herë ato, që tu ma mirë, sa ka pak le t'i marrin. Për 20 minuta do mblidhen me tjera do mbushen. O jo Alba, Po pres atë më Londrim dalë. Nëse ti pret me të më mbush edhe një maqinë tjetër, pse ma mirë mos më ardhi ma që të? T'i marrin tamam, do i lajmëroj tamam, a do ulemi të ham bukë tani edhe pak? Po pse s'ti thirr, më nuk kemi aja, veç kemi thirr, mi thonë hajde merrni rroba. Po tashi unë s'do rri 100 herë ditë ju them. Po sa herë ju the vlla? Po nja dy herë thuhet. Ani edhe një tri katër herë s'un pi teje më ka e kërkoj qëta, jo prej tyne. Ata do të Londrim, të lutem mos u kap me gjëra të ulëta, të vogla, unë po i laj. Lavanderi. O Londrim, të lutem, je duke bo sikur nata të këqija. Hajde, merri gjithë, edhe le të Pastaj do ju them. Po pse pastaj? Sepse po pres edhe diçka tjetër. Ku është logjika me priti me u tha dhe një maqinë, Ku ma mirë e kam për shembull me ardh mi marr këto, po nuk ka lidhje se veç bohen edhe ma shumë t'vjetra çka ka. Po vin tamam i marrin, pse të vin tre herë në ditë, kurse vin një herë tamam. Ta du logjikën, I love it. Përndryshe në lavanderi sot podcast nuk ka. Nuk ma ndalon dot ti. E shohim. Nuk ma ndalon dot. Unë po të them që s'ka ti. Nuk ma ndalon dot. E shohim. Edhe dje kur e bëra podcastin, ata ishin të lëshuara dhe po punonin dhe kur mbarova podcastin akoma s'kishin mbaru. Lavanderi, okej. Edhe kur bëja unë podcastin këtu ishte pastër, pastër xham. Lavanderi ti maje podcastin. Po. Maje lirisht. Po. Ka me hi kush don e me dal kush don. Po unë e kërkova lutje, kërkesë nga ju. Për mirëkuptim. Një hapësirë personale, një Po hapësirë juve publike. nuk është se po ju pengon diçka kur e përdor pak Jo, jo, podcastin. jo, jo, as pak ti vazhdo, po nëse neve na duhet me u fut këtu brenda, mos mendo që nuk futemi. Kuptojeni pak se podcasti dhe sot është edhe s'është më kësaj jave. Jo, jo, hajde. Dy ditë. U kryen musafir. Dy ditë nga 2 orë. S'ka musafir mua? Ju e keni gjitha shtëpi të madhe, keni dhomën e ndenjës, keni oborrin, keni dhomën e gjumit, keni dhomat e gjëra, po këtu as tualet nuk është madje, që të kesh nevojë për diçka. Po është puna ime lavanderia. Unë këtu vi me reflektu për shembull. Asnjë po, asnjëri nuk ndrohet. Po mirë, tash gjithë dita është përpara, për një orë, për 2 orë bëhet nami. Asnjëri nuk ndrohet Neve 20 orë po Unë i kam rrobat e mia, këtu nashta du më ndru vi, më ndru qëto. Po mirë më para se të nis podcastin do ju them. Po tash unë mi lo krejt punët e mia veç për podcast tonin, me bo do me thonë. Se nuk je duke lënë mër se ti ke garderoba dhe andej, tash mos ma bëni të madhe. Tash ti unë do me thonë, milion ent, mu la, me u vesh, puna se Alba ka me bo podcast. O Londrim, i veshur je non stop. Tani që po e bëj unë podcastin, tani e gjeni ju se ju duhesh ka diçka këtu. Hej, a mi keni pa cowboykat? Si Benita, e hapa unë podcastin këtu, tani u kujtu që... A e hape podcastin, a? Tani u kujtu që ka një gjuhë të marrë këtu për sasën. Mbrom se nga treshe? Mbrom, qa the? Mungesë disrespekti. Jo, Jo, qa diçka tjetër the, ke nga trukes, një dy lofe kështu, një mas një. A do vite ty? Jo, a do të A vi kemi unë? po sot podcast, a? Po, sot. A, pas na më ta Ty edhe prish. Hygertën. Unë pas na më ta prish. Pse? Kam marrë këtu, kam e bo të lëvi. Jo, po ti do jesh këtu. Ku I është, bre? ftuari im. Unë? Je gatshëm Me këngë flasësh për fol. Bigun? Me këngë fol. Si me këngë fol? Për Unë, podcastin? unë, për mësi musafir. Unë thashë se sot kam koncert. Po ti Sot the jep që do jashtë vendit. mendohesh pastaj në mëngjes. Po dhe unë jam jashtë vendit. A më mos bë tash kështu. A tash unë me lan koncertin për ti ja ku je, podcast tonin, këtu a? je. Po për momentin se jam të i bo gati ato, sa është e ku me shku e kam ato me Do ta mshef provat. kuferin që mos lëvizësh. Do ta marr S'ka biletën lidhje. e avionit. Zonën e kam, në momentin unë po shkoj me knu. Biletën do ta kus. Ah, me këput. Qysh vi mundohen me kriju Unë të situata, ndihmova peshe, ty me një parashikim për sonte. Edhe unë me një parashikim të Po një çfarë parashikimi ushqim pakistanez? Po, de. Parashikim shumë i madh ajo. Po di që di Çka çka do nëse për ham. shembull je Po ti se anti- di që do ndodhte diçka sonte. Pas ti nuk e din shumë sene. Edhe ti nuk di shumë sene. A, e vërtet. Unë është të ndihmoj ty Unë këtu s'di as shumë vi sene, po podcast. që ato që i di, i di shumë mirë. Se di s'kam pa ndonjëherë ndonjë gjë. Ato Me është llafe këtë gjithë poenta. jemi, me E vepra vërtet, puna është E sa vërtet, jemi. për sa ta unë s'jam shumë me llafe, e ke vrejt. E ke vrejt që unë s'jam shumë me llafe. Po, Kush po mendon që ka shkaktu do farë çfarë? disa gjëra kështu, Si ashtu. disa gjëra kështu Po ashtu. qa di unë tashi? Ama se pra ashtu kemi shkaktu gjithë. Po, po, pra. A Ti që se po pe them? unë një pyetje ja bëra mbrëm tonit, logjike, u shkaktu u bë aq e madhe. Po bre dhe unë e niva, Po kot mëre. as që e kum një. Qa pyetje i Po bone? ti ndoshta mund të kesh shëm për jashtë edhe prandaj, se nuk është se zgjati shumë, se nuk i zgjat shumë. Po ishte Benita me tonin aty, Po. edhe ishin përqafuar të mbështetur bash aty në divan. Edhe fjala, e din, erdhi Londrimi edhe i tha,